ndërsa ka zbardur një vlerë shkeljesh financiare prej 720 milion dolarësh, nga e cila 470 milion janë klasifikuar si dëm një pastor ekonomik, bie në syse kontroli lartë i shtetit ka quar shumë pak prej zyrtarve për gjegjes në prokurori. Në buletinin zyrtar të institucionit për periudën e nështator, raportohet se si janë dërguar për ndjege penale vetëm 6 zyrtar. Më konkretisht, këllëshë nga auditimet e realizuara gjatë 9 mujërori të vitit 2022 ka për cilë në prokurori një kalzim penal. Bëhet fjal për auditimin e kryer në drejtorinë rajonale të kadastrës Sarand, ku janë kallëzuar 6 persona të konstatuar me shkiret e rënda, të cilët janë drejtues të niveleve të larta e të mesëm. Paralelisht KLSH ka dhënë edhe 578 masa disiplinore për më së të leta e në zgjedhje të titullarëve të institucioneve përkatës, të cilët mund të vendosin nga vërejtja deri te largimi nga puna. Në total kontrolli i lartë i shtetit ka propozuar largim nga shërbimi civil për 30 punonjës, 15 me statusin e nëpunësit civil dhe 15 me kontrata pune. Për 30 zyrtartë të tjerë ka propozuar mbajtje në një të trejtës e pagës si përgjegjes për shkeljet. Por si kalzimet ashtu edhe masat disiplinore janë minimale në raport me dëmin ekonomik të konstatuar. Duke parë se për periudhën e anash shtator të këtij viti, kontrolli i lartë i shtetit ka evidentuar një vlerë kolosale dëmi ekonomik të shkaktuar nga institucionet e administratës publike prej rreth 470 milion dollarësh. Pjesa më ma e madhe e dëmit është konstatuar në formën e të ardhurave të munguara si pasojë e evazionit fiskal. Në fushën e tatim taksave, kontrolli i lartë i shtetit konstaton një dëm ekonomik në vlerën 45.2 miliardë hipotek, afërsisht 450 milion dolar. Në sektorin doganor është konstatuar një dëmë prej 826 milion lekësh, afërsisht 8 milion dolar. Në një kohë që shkelje dhe shumë financiare janë konstatuar edhe me abuzimet me pronat shtetrore. Këllëshë raporton se në fushën e shqitjes, blerjes dhe dhënjes me qiratë pasuris shtetrore, gjatë auditimeve është konstatuar një vlerë dëmi ekonomik prej 421.9 milion lekësh, avërsisht 4 milion dolarë. Sa i përket shpenzimeve qeveritare, dëmi kryesor haset në fushën e investimeve me një vlerë prej 454 milion lekësh apo afërsisht 4.5 milion dolar. Ndërkaj sa i përket shkeleve financiare në përgjithsi gjatë periudës janarë shtator 2022, këllëshë ka evidentuar shkele të disiplinës financiare me ndikim negativ në performansen e administrimit të të ardhurave, shpenzimeve dhe në përdorimin e fondeve publike në vlerën totale prej 74 miliard lekësh avorsisht 740 milion dollar Kontrolli i lartë i shtetit bën me dije se auditimet e kryera këtë vit kanë përfshirë vlerësimin e aktivitetit në 147 subjekte, duke përfshirë të gjitha nivelet dhe qeverisjes, institucionet qendrore, ministri dhe agjensi, përfshirë drejtori qendrore dhe rajonale në varësi të tyre, njësitë të qeverisjes vendore, drejtori të përgjithshme të administrimit fiskal, fonde speciale, si dhe shoqëri aksionere me kapital shtetror, në të cilën shteti kanë mbi 50% të aksioneve apo projekte me financim të huaj.